Xi Jinping i dërgoi një mesazh ngushëllimi Joe Biden për vdekjen e Henry Kissinger. Doktori i diplomacisë është përcaktuar si një mik i dashur dhe i vjetër i popullit kinez. Lao Pengyu, mik i vjetër, është certifikata më e lartë e vlerësimit që Partia Shtet mund t'i japë një të huaj. Shtimi i pjesës të dashur nënvizon dashurin personale që Xi dhe shokët e tij kishin për njeriu, i cili me vizitën e tij klandestine në Pekin në korrik 71 dhe bisedimet sekrete me Zhou Enlai dhe Mao Zedong hapi derën e një shkrirje midis Shubave dhe Kinës komuniste. Pas një inspektimi më të afërt, miku i vërtet i Kissinger është Xi, jo Joe Biden. Është sekretari i përgjithshëm komunist që i mungon këshilla e miku të tij të dashur amerikan, jo shtëpia e bardhë, e cila në fakt kohët e fundit kishte shprehur zhgënjim duke parë se Kissinger e kishte gjithmonë derën hapur për Pekinin, ndërsa të dërguarit e administratës Biden duaj të qëndronin në paradhoma. Ministria e Jashtme kineze kujtoi se ish sekretari amerikan i shtetit ka mbështetur prej kohësh zhvillimin e marrëdhënieve me Republikën Popullore, duke dhënë një kontribut historik me mbi 100 udhëtime në Kinë. Kjo ndjenjë nostalgjie e shprehur edhe në publik nga Xi zbulon se Kina e sotme nuk ka arritur të gjejë një bashkëbisedues të ri amerikan që i beson për zgjedhjet e përbashkëta strategjike, sa herë që Kissinger vinte në Pekin udhëheqësit e lartë komuniste prisnin me nderime të plota dhe u konsultuan me të mbi të gjitha me dëshirën për të kuptuar ndjenjën më të thellë të politikës së Washingtonit. Në maj ambasadori kinez në SBA shkoi në shtëpinë e plakut të madh për t'i uruar atij ditëlindjen dhe Kissinger kishte nënvizuar edhe një herë se një formë e mirëkuptimi midis dy superfuqive rivale dhe thuajse armike është jetike për botën. Shqetësimi i tij kryesor ishte rreziku i luftës për Tajvanin dhe ai tha: "Tajvani është një problem i pasgjithshëm. Zgjidhja e vetme është ruajtja e status quo edhe për disa vite të tjera, gjatë të cilave të dy palët duhet të shmangin kërcënimet dhe të kufizojnë dislokimet ushtarake." Korrikun e kaluar Kissinger ishte në Pekin për herë të fundit, i pritur nga Xi Jinping dhe sipas të gjitha gjasave, duke përsëritur këshillën e tij për të ruajtur status quo në marrëdhënieve me Taipein. Shtypi shtetëror shkroi titullin: "Ajo që i mungon më shumë politikës amerikane sot është pragmatizmi i kombinuar me racionalitetin e Henry Kissinger." Pra një kritik ndaj Joe Biden, por vitet e fundit Kina e Xi-s është dukur edhe më jetime nga ai pragmatizëm që çoi në shkrirjen midis Nixon dhe Mao-s. E paaft për të zbutur mosbesimin e tij në perëndim dhe dyshimet se amerikanët po kompletojnë rrethimin, frenimin dhe shtypjen e Kinës legjitime. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.